besohet që Pupël ëmbla ka marrë stemën e tij të lezetshme? Pupël Penda e mori para nesh. Shenjë bukur, Pupël Pend. Dukesh bukur. Unë heq dorë për vete. Shikoni, e gjeta. Përgjigja për të gjitha problemet tona. Gazeta e shkollës? E si mund t'i marrim shenjat tona të bukura prej gazetës? Lëvizi më këmbët. Ajo është Gjusha Smith. Duhet e iki. Ndoshta kjo ideja e gazetës mund të na japë ndonjë ndihmë. Mendoj se ja vlen ta provojmë. Për gazetën thjesht bëri një rrëmujt të madhe. Ne provuam gjithçka, që nga përzierja e letrës për të bërë çerdhet e zogjve dhe as që nuk funksionoi. Çfarë ka për të qeshur? Unë thash që ne duhet të shkruajmë për gazetën. Ne mund të marrim stemat tona të lezetshme si gazetare. My little pony, my little pony. Friendship could be my little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong, sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Do you know you're all my very best friends? Mirë nxënës, do të shihemi nesër. Ata për ju që duan të bashkohen me stafin e gazetës që ndroni këtu, sepse tani do të bëjmë një mbledhje. Stemat e lezetshme nga gazetaria. Një ide vërtet e shkëlqyer. Mirë se erdhët të gjithë ponit. Tani sikurse e dini, kryeredaktorja jonë u diplomua vitin e kaluar. Po? Çfarë është një kryeredaktor? Pyetje me vend të mbëlbela. Mua më pëlqejnë këto instiktet e reporterit. Gazeta e shkollës është një gazetë drejtuar nga studentët. Unë punoj vetëm si këshilltare, prandaj kryeredaktori është poni që drejton. Ai zgjedh historitë dhe kujdeset të arrijnë në shtypshkrojnë në kohë. E po, sikurse thash, ne kemi një botues të ri për këtë vit. Furora me diamant? Do t'ju lë vetëm që të diskutoni për detyrat e çdo poni. Bofshi qejt! Shumë mirë, dëgjoni. Gazeta Papon është një shaka. As një poni në këtë shkollë nuk e ka marrë seriozisht. E pa unë, krye redaktoria re do t'i tregoj juve se si të bëheni të lavdishëm. Të fillojmë nga gjërat e para. Ku është fotografi stafit? Dili jashtë edhe dokumento çdo gjë. Unë do të vendos se cilat kanë rëndësi. Unë dua lajme shumë të fuqishme dhe materiale shumë interesante. Ska më histori Nambi Bambi si vitin e kaluar. Por Nambi Bambi ishte një redaktor e shkëlqyer. E po tani kemi një regjim të ri dhe unë dua histori pikante. Sa më pikante aq më mirë. Tani dili dhe raportoni. Le të dalim që këtu, vajza. Ndoshta mund të provojmë të paketojmë përsëri kuti. Kjo mund të jetë mundësia e fundit për të fituar shenjat e bukura. Nëse vërtet duhet të jemi gazetare, a nuk ja vlen të durojmë pak? Mendoj se ke të drejtë. Mund të durojmë pak urorën me diamant për një stem të lezetshme për gjithë jetën. Shkojmë të fitojmë shenjat e bukura. Historia ime e parë do të jetë një intervistë ekskluzive. Pash një qerë dhe krej të re me zosh para dy ditësh. Mendoj se lexuesi tan do ta pëlqej një histori të ëmbël si kjo. Gjyshja Smith ka shumë lloje historisë fantastike. Mendoj se do të bëj një reportazh për historinë e Ponyvillit. Presoj të keni diçka, sepse gjithçka deri tani është e papërdorshme. Zosh të vegjël që kanë lindur. Rariti me një kapele shumë të bukur. Ponyvilli vitet e para? Nuk e di se çfarë quani këtë, por ato nuk janë as pak lajme.
Ne thjesht menduam. Deri në fund të ditës vendosi diçka mbi tavolinën time dhe shpresoj të jetë rrese. Po tani çfarë? Ai di se çfarë më desh të bëja për ta përgatitur atë histori? Oh, ti as që ja ke ide se çfarë përjetova unë. Largo prej meje, Snail. Ti largo prej meje, Snips. Ah! Ndalo, ti po e përkejson. Oh, mrekulli. Mere mu me këtë. Iqe! Iqe! E, Popol Pend, e a këtu. Bëj një foto kësaj, pastaj takojmë gjatë drekës. Vajza, kam një histori. Snips dhe Snail dhe Çomçakizi dështoj. Dhe në këtë rast palaçoja më i madh në shkollë me të vërtet nguli këmbë për këtë. Me të vërtet që po. Gazeta e shkollës ka zakonisht lajme shumë të mërzitshme. Ua, sa e fort. Mama tona gjithnjëra kanë thënë se një ditë ne do të dilim në gazetë. Po, oh, shikoni, pas së fundi e hoqën dhe Çomçakizin. Rubrika juaj është fantastike. Nuk dua të merreni më me lajmet, dua që të bëni rubrika si këto. Rubrika për ponit dhe për jetet e tyre private dhe gjërat që ato bëjnë kur mendojnë se janë vetëm. Ju të treja, jeni gazetarët e reja të fashëthemeve. Dhe unë e pëlqej mënyrën se si jenë në shkruat. Gabi Gams, oh, kjo ishte një gjë geniale. Nuk mund të vendosim do të gjithë emra tanë, prandaj vendosim të krijonim një për të treja. E po, unë dua më tepër nga Gabi Gams. Ju lumt, vajza. Më duket se kemi me të vërtet dhuntin e fashëthemit. Po të shkruajmë edhe një dy rubrika më shumë te Gabi Gams, me siguri do të fitojmë shenjat e bukura. Po ti, Skutalu, a ke ndonjë ide? Jo. Po ti, Lulemoll? Ah, më vjen keq. Duhet ta pranojmë, vajza. Asnjë gjë interesante nuk ndodh në këtë shkollë. Tani morëm fund. Rariti, ti nuk duhet që të përgjosh. Oh, por ishte shumë argëtuese, Rariti. Pa shiko. Çfarë është kjo? Çomçakizë në prapanicë. Kjo ishte e fort. A ka mundësi ta ulësh pak zërin kur qesh? Po mundohem të... Ej! Shiko, unë thjesht isha... Mos po fusi gjë duart në çantën time? Ajo rubrika Gabi Gams është shumë argëtuese. Të pëlqen vërtet gazeta e shkollës? Është kaq interesante. Ndryshe nga çdo gjë e vjetër e mërzitshme e Ponyville Express. A mund ta marr këtë dhe t'ju e tregoj shoqeve të mia? Shoqeve të tua, do t'i pëlqente të lexonin gazetën e shkollës? Ata do t'a pëlqenin shumë Gabi Gam. Kush është ajo tek e fundit? Nuk kam dëgjuar kurrë për të më parë. Është e re? Po që ndorë shumë shpejt, vajza. Harrojeni gjetjen e historive në këtë shkollë. Duhet të eksperimentoj më shumë. Duhet të gjejmë lloj-lloj fashëthemesh fantastike në Ponyville. Ne duhet t'i themi Popol Pendës të filloj të punojë jashtë orarit. Ëmbël Bela, ti e gjeni? Udhëtimi për në dyqani kekut me kungull bum përfundon me lot. Gabi Gams ja doli dhe njëherë. Pes nga e lajmeve të Ponyville do që ta shes gazetën e shkollës. Unë i vazhdojnë të vinë dhe ta kërkojnë ato. U dërgoni 20 kopje dhe nëse i shesin ato do t'i dërgojmë edhe 20 të tjera. Ju të treja po bërë një punë shumë të mirë për këtë gazetë. Vazhdojnë të shkruani rubrika. Kjo është madhështore. Tjeta, apo jo, vajza? Thundra kyri më e mirë që kam bërë në njëherë. Ke shumë të drejt. Nuk e dinu se kam qëndo njëherë ka që qetsuar. Hej, sha! Ka dal numri ri Gabi Gamsit. Zbulohen sekretet e triksave
të fuqishme dhe madhështore. Oh, po ne kemi lexuar tashmë këtë ylber. Ej, a qetësohu, bëj një thundra kyr dhe do të ndihesh më mirë. Mos vall harrove se më këpo flet. Ditën kur unë do të bëj një thundra kyr, do të dorëzoj patentën time si çapkëne. Gjithashtu nuk e kam lexuar akoma këtë. E po të lutem bëj në qetësi. Disa prej nesh po mundohen të qetësohen. Edhe mua më pëlqen Gabi Gam, por a nuk mendoni se është pak e keqe? Ajo nuk është e keqe, Xixa, ajo është tmerr. Celestia, ashtu si ne, Gabi Gam nuk e vlerëson privatësinë asnjë poni. Oh, dëgjo këtu, Xix. Këto janë thjesht thashë theme të padëmshme. Pa, shumë e saktë, dua të them dëgjoj këtë tjetrën. Kryebashkiaku nuk është si thinjur natyral. Kryebashkiaku në një skandal për njërin e flokëve, kush nuk do të ta lexonte këtë? Mua nuk ka se si të mos më vi keq për ponit e paraqitura në rubrikën e saj. Duhet të jetë pak e sikletshme. Po tallesh vall? Ai di se sa fantastike është të dalë emri në gazetë? Ylber, e edhe ti bën një nga këto thundra kyret e këndshëm. Ka ishte mira Jana. E po, ndoshta vetëm një thundër të vogël. Që Gabi Gami të bënte një histori për mua. Ajo bëri një për mua. Ekskluzive. Dragojnë të vendit i tregojnë të gjitha. Spajku, shprejt për Kanterlotin, Dremkat dhe Reçelnat e përzgjedhur. Është rubrika jonë më e mirë deri tani. Kjo është më e keqja, do të thosha unë. Gabi Gams nuk u bën gjëja më e kërkuar në Ponyville me historinë Nambi Bambi si puna e këtyre. Ah, po, ajo ka të drejtë. Kjo rubrik është pak më e butë se thashë theme tona të zakonshme. Vajza, po ju undjet fajtore për gjitha ato thashë theme? Ndoshta pëlëndonim ndjenjat e ponëve të tjerë. Po, nuk doja të thosha asgjë sepse çdo ponje pëlqen shumë Gabi Gamin, por un po shpresoja që të fillonim të shkruanim më shumë histori të tilla. Edhe un. Nëse duam të marrim shenjat e bukura, duhet u japim ponëve atë që duan. Më lëmbla, e ka zënë gjumi në punë. A ju besohet kjo gjë? Edhe kjo, me gintosh i madhë. Qfar po fshe a i? Po kush val me ndonë kë Gabi Gam se është? Dhe gjojën i këtë. Dizja dizeluese, unë isha një snob në Kanterlot. Një burim i frikshëm i mirë vendosur afër me ponin pinjollë, thotë se Dizja mendon se poni villi nuk është asgjë më tepër se sa një rrugë me balë dhe njërës të rëndomt. Spike? Si mund të thuash një gjë të tillë? E po se thash, Gabi Gam se shpikën këtë, unë nuk kam thënë kur një gjë të tillë. Dëgjoni të gjithë, ju lutem. Ajo është një poni shkolle padëmshme që merret me pak thashë theme të padëmshme. Ju po e bëni me të vërtetë më të madhe se ç'është. Por janë të gjitha gënjeshtra. Gabi Gam shtyp çfarëdo që të doj. Ajo nuk do t'i di për namin që shkatron. Rithërima e kabishtin me extension. Kitja Rose del jashtë kontrollit tek festa e kafshëve. Çfarë? Është e vërtet, unë kam një problema. O, shikoni, si pas kësaj, qifti i kekëve po ndahen. Vërtet? Ebo, jeta ime mori fund. Zyrtarisht, Gabi Gams ka arritur në Cloud's Day. Ylber, djali i shpejtësis apo një një mëzak? Unë mora, kam e shumë kopje që munda, por ishte te pëvon. Po, tani jam gazi botës. E shikon në Rarity, thashe themet e tua të padëmshme mund të jenë shumë të dëmshme. Oh, ju lutem, vajza, ju ponet nuk e keni fare sensin e humorit. Është e vërtet që ajo nga cmon disa poni her pas here. Do shta ata e meritojnë. Unë kam për ta shkatruar atë. Titarit e mbretëreshës të dramave. A ju ka ributuar titarin tip. Si ka mundësi që Gabi Gams ka marrë titarit e mija private? Tani ne duhet andalojmë një herë për gjithmonë këtë gjë. Ëmbëlbela është në stafin e gazetës. Do shta ajo e di se kush është Gabi Gams. Motra ime nuk do të shoqërohe kur me dikë aq të egër sa Gabi Gams. Nuk më pëlqen fare që e the këtë ditë, sepse ajo është më e pafajshmja, më e dashura. Poni më e keq në gjithë Equestrian. Si ka mundësi që vetë motra ime ka vjedhur ditarin tim personal? Po si ka mundësi që vetë motra ime është Gabi Gams? E ti, Gabi Gams, ha? E dija? Po nga e more vesh? Dija ku janë faqet e ndyra të trahtis tënde. Upo. Si mund e vas më bëje këtë? Ti i bodhe ditarin tim sekret dhe e bodhova atë që ta lexonte gjithë.
Disa shëthemet mund të jenë diçka shumë e dëmshme. Është një shkelje e privatësisë. Ashtu sikur se unë ngërmova në përçantat e tua, se pëlqeve këtë apo jo? Jo. Ajo që ka rëndësi është që ti të kuptosh se si rubrika jote i bën të ndjehet ponit për të cilët i shkruan. Po e kuptoj shumë mirë dhe të gjitha ndihemi fajtore, por doni me çdo kusht të merrnim shenjat e bukura. A mendon vërtet se po të shkruash gjëra të këqija dhe të bësh çdo ponit të ndjehet keq është fati yt? E po, me që po e thua kështu... Ja, unë nuk do t'ju lë të hish një dorë! Po thashe theme që ke botuar po lëndoj ndjenjat e të tjerve. Ndjenjat? Unë nuk dua t'ja di për ndjenjat! Gapi Gams është buka dhe gjalpi im dhe nuk do t'lejoj që ju thundra këtë ma ishtë një të gjë mua! Na vjen keq kurora e diamantit e kemi marrë vendimin. Po, ti nuk na detyron do që të vazhdojmë të bëjmë thashe theme. Kur t'i shini këto... Ndoshta në fund nuk do të doni të hish një dorë. I thash pupoj pëndës që të dokumenton të gjithshka. Dhe bëri pikërish këtë gjë që i thash unë. Mi e mua to! Më vjen keq vajza pranë e gazetës së shkollës. Dhe nëse Gapi Gams vërtet do të dalë në pension, duhet diçka për të mbushur hapsirën e rubrikës. Tani dilni jashtë dhe sillni histori Gapi Gams. Do ta gjejmë një mënyrë për të shpëtuar. Ndoshta Ilberi do të ketë një histori për ne. Ajo është gjithë një gati për thashe theme. Ilber Vezullues! Hej, Ilber! Ja, qënken Gapi Gams. Edhe ti e ke dëgjuar, ë? Mos po talleni, të gjithë në qytet e dinë se jeni ju të treja. A mendon se mund të na lejosh të shkruajmë një rubrik për ty? Që kemi, Angel? Është në shtëpi Trithërima? Hej, që ndodhi? Aha! Trithërima e mendoj se do të mundohesh i të vinit këtu, pra ndaj e vendosi një fush force. Oh, të lutem, Ullëmbla, ti nuk je zemëruar me ne, apo jo? Pa. As të na flasosh nuk do? Ja. Duhet të vi turp nga vete që po shtrove motrën tënde dhe mua po ashtu. Ne nuk duam të flasim me asnjë nga ju të treja. Prandaj tani merrni rubrikën tuaj të thashëthemit dhe fotografitë tuaja të sikleshme dhe largohuni. Ne jo vetëm që prishëm miqësit tona, por nuk morëm as shenjat e bukura. Kjo është dita më e keqe e mundshme. O, oh, me vërtet? Prisni deri nesër, qeset tona më të sikletshme do të botohen që të qeshin të gjithë ponit e qytetit nesër. Pra, çfarë do të bëjmë tani? Nuk e di, por nuk do të largohemi nga kjo shtëpi pa gjetur një zgjidhje. Mjaft më, Gapi Gamit i mbaron koha, përdorni këto më mirë. Unë dua që kjo gazetë të jetë në çdo cep të Ponyvillit. Si urdhëron, zonjë! Ndaloni botimin! Nuk kanë filluar akoma. Ne kemi një rubrik të Gapi Gamit. Ti je shumë e fat që unë jam e butë. Kjo nuk duhet të ndodhë për sëri, për ndryshe. Të lumt, kurora e diamantit. Ti shkaktove një tjetër krizë me ato aftësitë tua të jashtëzakonshme. Një letër e hapur për Ponyvillin nga Gapi Gams? Çfarë është kjo? Ato nuk kanë për të shpëtuar paqë. Unë do t'i botoj nesër ato fotot. Ato nuk e din që po ngatrohen me ponin e gabuar. Për qytetarët e Ponyvillit, tashmë u bë kohë që lexoni këtë rubrik për të njohur me përbaltjet dhe thashëthemet më pikante. Por ky do të jetë shkrimi im i fundit. Ne duam të kërkojmë ndjes për dhimbjen dhe sikletin që ju kemi shkaktuar. Dëgjoni, në fakt unë jam tre persona: Ëmbëlbela, Lulemolla dhe Skutaluja. Ndërsa shtohet populariteti i rubrikës son, neve na u rrit mendja. E dinim se ajo që po bënim nuk ishte e mirë, por e shpërfillëm fajin sepse na dukej sikur çdo poni donte të lexonte ato që shkruanim. Që tani e tutje, ne premtojmë respekt për privatësinë e çdo poni dhe nuk do të merremi më me thashë theme të dëmshme. Tani na mbetet vetëm t'ju kërkojmë falje të gjithëve në Ponyvill. Po e firmosim për herë të fundit fare G
Gabi Gams. E po, staff, mendoj se i dhash më tepër autoritet se duhet një redaktore e fillestare. Më vjen keq kur ora e diamantit, por mua më duhet të ta heq postin. Dhe redaktori i ardhshëm i gazetës së shkollës? Ja ku është kryeredaktori i ri, Pupël Penda! Ai, po una ma! Ja ku e keni? Mua, sa po më bën fotograf të stafit, zonj?